Mjaftojnë gishtrinë të duarve për t'i numëruar shtetet ku mund të shkojnë pa vizë. Megjithatë, këtu ka për të folur për Evropën që duan ta shohin këta të rinj. Para kosovarëve me një video mesazh shfaqet komisioneri për fqinësi dhe zgjerim Oliver Varhelli, që pas mbështetjes që tha se BE-ja ka për të rinjët e kërkesës që këta t'i shprehin idetë tyre që i vlersai esenciale, përmendi edhe izolimin në të cilin këta ndodhen. I also hope that Kosovo young people. Shpresoj që të rinjët e Kosovës së shpejti do të jenë të lirë të udhtojnë në Bashkimin Evropian, të kenë më shumë kontakte me bashkëmoshatarët e tyre. Meqense shqetësimi për këtë çështje u ngrit disa herë në këtë konferencë, shefi i zyrës së BE-s Thomas Sonjungu deklarua për këtë proces. Duhet një koordinim mes institucioneve të BE-s, Komisionit Evropian, Parlamentit dhe të tjerëve, por edhe qeveria në fakt duhet të komunikojë me ato 27 shtete antare për t'i bindur të gjitha. Vështirësitë nga izolimi u përmendën edhe nga panelistë të tjerë. Por si për këtë temë ashtu edhe për të tjera u tha se duhet të dëgjohet mendimi të rinjëve dhe ambasadorët e shteteve të Ballkanit Perëndimor duhet të bëjnë këso organizimesh. Të jep një opinionin e vërtet se cila mund të jetë ardhmja e Kosovës, Europës, ajo është shumë e rëndësishme. E dikush kërkoi më shumë mundësi brenda vendit. For example, why do we have more foreign investments? Të ketë më shumë investime në Kosovë që njerëzit të trajnohen e të punojnë këtu. Mes tjerash, në konferencën e organizuar nga Ambasada Hungareze dhe Instituti i Teknologjisë Rochester u përmendën edhe problemet tjera të vendit, duke përfshirë edhe raportet me Serbinë. For that reason, we want...